a personat të cilët mendojnë se do të ashpëtojnë uh, pasurin e marur uh, pandershëm. Shqipëria në 2025 nuk do të egzitoj brenda këtyre uh, të... Teri... Jo, absolutisht, sepse ne e thonë që jugu i Shqipëris do të jetë një enklav uh, e rezervuar për uh, populatën izraelite, të cilat do të filojnë dhe kanë filuar të blejnë me të madhe Shtre, e, prona në, në juk të Shqipëris. E qartë, nuk mundëm ta te i kaloj temën, sepse po lidhën këto dy tema, kishim edhe një vdekje. Vdekja Fetullah Gyllen. Dhe tash, gjithë mund duha ta shën nga këndi konspirativ. Ishte një vdekje, apo ishte një vrosje? Nuk është thënë asë gjësaj për këndi konspirativ. A i ka të pak të në 2-3 muaj që ka vdek? Fetullah Gyllen. Po, por e trazirat mrenda organizatës FETO. FETO, që është organizatë terroriste, sepse ka kry një terror, një puq, ka tentu me bo një puq në, në shtetin am, pra kanë fillu me u zgju fraksionit mrena organizatës se kush da ta merë ullheqin në, në vazhdim. Dhe janë detyruar që ta, ta shpallin tani vdekjen e ti, vdekje e cila ka, ka, ka në gjallë shumë buj, Nipi i Gjulenit tani është një pretendent i ardhshëm i marjes e pushtetit, pushtetit cili në vitin 1969, eh, 1969 është themeluar në, në Izmir, por në vit pa, qysh, eh, 30 vjetë pas themelimit, në vitin 1999, kryeqendra e Gjulenizmit e quajtur Hizmet, është transferuar në SBA dhe prej atje është kontroluar totalisht rjeti i ti tij me diku 300 miliard dollar thuhet pasuri në menaxhimin apo administrimin e kësaj organizate. Dhe kjo organizat është e shtrirë në kryesisht në Bashkimin Evropian, në Turqi dhe në disa shtete afrikane ku përmes investimeve në arsim ka ka shtri dhe shëndetësi, dy sfera, o, dy sferë, arsimi dy, dy, dhe shëndetësia. Kryesisht ka qenë arsimi dhe shëndetësia. Pra, dhe ta shtrojtë që tjetër, Erdogani ka pasë gjithmonë një, një projektel ku të godas, në momentin e parë që i është rëzikuar për në momentin e parë që ka pos probleme, në momentin e parë që ka pos sulme të brendshme, të shfarë doshme, ka pos një vend, Ljëvizin Feto. O sëd, a du ta akrioj edhe një oponent tjetër politikë i Erdogani që të mbjetoj? Unë nuk besoj që ka godit e, e, Feton për, të, për mbjetesen e ti, sepse praktikisht kronë fetoja në Turqi dhe në Kosovë edhe kudo që ka, ka shtri rjetin e saj, so, edhe në Shqipri, patëm problemin e inaugurimit të gjamis në Mazgjas. Pra, e, këmbëshëja vetë është një organizat e kontroluar dhe e menagjuar nga fetoja. Pra, është një deep state, një deep state e, turk, ku organizon një institucion paralel me atë shtetrorë dhe kjo është e rezikshme. Kto nuk do ta lejonte asnjë shtet. Edhe por ju jo nuk mendon se demokratikisht të, të ishte. Edhe një por ju jo nuk mendoni se kemi të bëjmë me një vrasje. Jo, është vdekje, është vdekje, po suksesi u vlersoi se suksesi më i madh i inteligjencës turke do të ishte në rast se do të arrinte ta vendoste njëriun e tyre në kryet të uh, në hizmetit. Do të ishte shumë interesant uh, t'i kthejme edhe një artemës të Shqipëris, edhe nuk e di nëse kemi mundësi teknikis, ta kemi hartën e Shqipëris në këtë led monitorin e madhe, regjia nëse përmdëgjën një lutëm nëse ka mundësi një hartë madhe, uh, leta diskutojmë territorin e 2025-ës Shqipëris, uh, sepse kjo do të t'ishte hera e parë që dikush në një studio televizive uh, fletë për kufite ardhëshëm të shtetit Shqiptarë nga një kënd komplet tjetër, regjia nëse ka mundësi me më tregu, nëse kemi mundësi uh, edhe kohore që ta kemi një gjëtil, uh, por do të është shumë interesant ta ashojmë se ku përfundon Shqipria dhe ku filon kjo pjesa tjetër, kro, e gjithashtu edhe a ka ndo një emër për pjesën e cila do të jetë si kro, pas josh gjithë si mund si, si pas të gjithë studiuzve serios të, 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 të mes jetës as Shqipria e Skenderbeut nuk ka qenë teritorë totalisht i pastër dhe i menaxhueshëm nga shqiptarët, nga Arbëri. Absolutisht. I tër bregdeti po thuaj se ka qenë në menaxhimin e Venedikut. Pra as ather nuk ka qenë një kontroll total i i, i shqiptarëve mbi Shqipërinë. vetëm e, tek pas e, viteve 90 ju është dhënë menaxhimi administrimi i, i, i Shqipëris në, në formën demokratike, ta themi. Po, po, e që arë... Po, tani, tani, tani me, me transformimin e, e pushteteve, neve në kanalë në qasje edhe joshjet për burimet dhe pasurit e Shqipëris. E që arë... Po, sot, i vetëmi shtetë në botë është Shqipëria, e, cili, e cila ka rafineri të saja të naftës, dhe me 2 milion dikun barela në, në vit, 2 milion barela në vit, të pak të nëthuhët, dhe del me një minus përsa i përket prodhimit të naftës dhe e shartë. Nëse nuk a bëj, në këto momente, regjia është gotit, na ja për dhe një harë që Shqipëris, na, na do të diskutojmë edhe formën se cilat pjesë të Shqipërisë do t'i përkasin. Shqiptarve. Shqiptarve. <laughs> po, shqiptarve, pa tjetër. Do t'i në si. Shqiptar ata Izraelitët, Hebrej, që po i cekne? Jo, absolutisht. Ta një e kemi pra këto. Arjanet, deri ku do t'jetë Shqipëria? Deri ku do t'kemi? Shqipëria, Shqipëria si teritor, si, si, si hard, kjo do t'jetë përsëri, por menagjimi i saj nga brenda do të ndrën formë. Pra shteti qeveria po, shqiptare. Qërë është pa, të rëngëm, cila pjesë dhe të, të takoj? Qeveria shqiptare, mas pare, e, ndërmjet Krujës dhe Tiranës do të jetë shteti, shteti Bektashi. Po. I themeluar. Një shtetë mrenda shtetit. Pra, në teritorin e Tiranës. Po, po. Një. E dyta, teritori i Vlorës, prej Vlorës, prej Vlorës, deri në Sarandë e Butrind, komplet pjesa jugore, do të do i takoj një enklavizimi të rijë të Shqipëris ku veç kanë filu mode, me të madhe me u shqit dhe me u tjetërsu pronat në, në, në prona në prona tek të këtë huajt tani prona kështë janë blersit të këtyre pronat blersit janë 90% janë hebrejnë hebrejnë, hebrejn. e qartë por kjo paka shumë, Tirana rana dhe ndryshojë dhe pjesa jugët, mirë në vazhdem do të shkëputemi me një sigil dhe rikthemi prap do nga bashkan gjitë të dikush